Kushtrem, na PDK ja në momentin që si ka pas lidert, u duk si e shpartalu me këta e kanë një sen që kanë domosdosh me mu bashku. Çka ka ndodhur? Tash PDK ja u mundu me kriju një listë me dy aspekte. Dikush çeron klientelën se PDK ja do të më thoni fakt, që është partia që ka punësuar më shumë ti njerëz në sektorin publik. Dihet kjo punë. Këta që shpesha listën edhe në basë asaj që i di memnat, ta kanë mëndu dy sene. Meruit klientelen, mës ta kuptojmë të negativisht, po është fakt, që këta kanë punësu mas shumë të njëzë në sektorin publik, edhe dyta, meruit rajonet. Qka i bjen? Së shtamija është mërgimi, dhe më thonë mërgimi e, atë bazën e votës PDK-s, sepse aty ka rrezik, për shembull na kemi diskutu shumë që e ka të faktori kryesori votës në drenit. Me marë, dhe më thonë, të familjes jashore, me ndiku me marë votë. Qka ka ndodhë? Këtë rast mërgim Lushtaku, Blerta Deliu, Kamishi, këta një pjesë që vinë nga Drenica, këta mundohen të arruin qëtë bazë. Dikur është Enver Hoxha, dhe më thonë këtë pjesa që përmenda edhe që shien si ajo garnitura që kanë dhejq për dëkë në kohën matë mirë, edhe shien si pjesa ta themi kështë intelektuale për dëkës, pra ka emna që në mundu me kombinu qëto dy faktorë, dhe më thonë faktorin e rujtjes se koherencës në parti, e dyta rujtjes së klientelës që kanë, sidomos në institucionin e sektorin publik, edhe treta në rujtjen e votës në rajone. Paka shumë kështu e shofrujme, edhe pse na thamë që është fatë shumë e hershme. Po, mund përmendim edhe figurat që s'janë këtu. Atë në Gravosin, për shumë. Po, jo, ideja është, qëfar figura mund të ketë tjera,